Këshilli Bashkiak i Lezhës ka miratuar strukturën e re të Bashkisë Lezhës me 37 vota pro dhe 1 kunder. Në mbledhjen e këshillit ishte i pranishëm edhe kryebashkiaku Pierin Dreu, i cili ka theksuar se ka gjetur në Bashkinë e Lezhës një numër mjaft të lartë punonjësish. Ndreu gjithashtu ka theksuar se fondet më të mëdha të bashkisë kanë shkuar vetëm për paga dhe kjo ka bërë që drejtuesit e mëparshëm të Bashkisë Lezhës të mos bëjnë investime në këtë qytet. Duke u bazuar edhe në një vlerësim që bashkia që ka qenë stafi bashkisë e ka konfiguruar paga shumë por nuk e ka realizuar. Pra kemi marr disa indicie të cilat na sjellin në një përfundim që struktura e bashkisë sot është jo eficiente dhe është te fryr në organik. Sot që flasim, kemi 609 funksione të miratuara në Këshillin Bashkiak, kemi 285 funksione deleguara, duke i shtuar këtu dhe një numër pa fund njerëzish me kontrata provizore të cilët kanë variuar në situata të pakëndshme duke paguar rroga për njerëz që në fakt na rrezikojnë se ekzistojnë fare në punë. Vetëm për të marrë një referencë, para reformës territoriale, numri i punojësve të bashkisë, të komunave bashkë, ka qenë 569. Në vitin 2018, është regjistruar kurba më e lartë që ka shku 1112. Pra një handikap të cilin ne nuk mund të lejojmë, por që është me gjitha një kosto për gjithë taksapagusit lezhjan. Pra ka një shkurje fondësh drejt rrogave dhe drejt shpenzime operative në dëm të investimeve. Po të marrim prapë preferencë vitin më të keq që vjen 2018, vetëm 4% e bugjetit të bashkisë është përdorur për investime dhe gjithë tjerët shumica kanë shku për rroga dhe për shpenzime operative, çka e ka bën strukturën që jo vetëm që mos jetë eficiente, jo vetëm që të lejoj njerëz që punojnë, dhe më thënë, janë të registruar në punë, por nuk paraqiten në punë, është e seria të mërshme që unë ka marrë me marrë një rogë, dhe nuk është, dhe me këtë vërshësi, po asë një gjithë të ditë, ka ndodhë që bërdoreja në garë me të cero ditë pune, dhe që është më e qudishme, që finë njështë dhe habitin pëse në kejtë për punë, për këtë cero ditë pune, nuk e konceptojnë se bashkia është një vend punësimi. Në gjithë filozofinë tonë, ne du t'a zhbëjmë idejnë e bashkisë si vend punësimi, du t'a bëjmë bashkinë një institucion shërbimi. Dhe për t'a kryë shërbimin, nuk t'a duhet mbi ngarkesë organike, por një struktur eficiente, e kontrollueshme, me përshkrimet vendet punës për çdo funksion, dhe me kontrolin periodik të punës si bëjnë ato nga drejtorët, nga sektorët, drejtuesit e sektorëve dhe gjithë specialistët që vinë poshtë. Këshilli ka vendosur që të miratojë shkurtimin me 30% të strukturës aktuale, pra nga 609 punonjës aktual, do të mbeten vetëm 430, si dhe janë anulluar 130 kontratat e tjera punësimi apo shërbimi.